Pas 36 ditës rikthehet Superliga Shqiptare luhet sonte. Ju përshëndes miq të Supersport nga qyteti i Shkodrës, ku Kuksi kampion i timit të udhëzimit Superligës vjen për të marrë 3 pikë dhe nuk kërkon asnjë alternativë tjetër përballë një vllaznie që Tomas Doshmërisht duhet të paktë në shtëpi, mos lëshoj asgjë. Ka nisur të kohë sfida. Po kapiteni ti hapsirë. Kusimi është në qendër, ka mundësi. Po Shkodranët janë rrezikshëm. Kotit e Çinarit në duarte. Portieri Tenea Kolici. Kusimi e devin. Nuk urën në port, por e gjeni topin në Cicmil. Ka i devin, Shtupina. Godet nuk gjen portën, kërcënon ai. Mini për luajnë, luajnë shpesh, shumë larg zonës Pinari. Det topi, Vrnjakovic, Kotitja, ka ndevim, vendimtarë, në këndore, Cicmil shpëton Shkodranët nga një top shumë i rrezikshëm. Vecaj, Kotitja, topi devijohet, jashtë ka shkuar, me Mini devijoj. Për pak mund të çonë në rrjet. Tafini mund të dasë tani. Provon me djathën fort qendrore. Endri Vrapi në mërk, i shkëtyrë, kësi me ti, ka mundësi, Cicmil jashtë. Emini, Kotitja në duar e ka. Hagovic, sa për përmëndëm, dhe 6-3 në vjenë Kotitja e parë kvadrat. Ndo shta duhet të këshim përmëndëm më shpejt Shago që të shikonim dhe Kotitja dhe më shumë të nga ekipi Kuksit. Shumë t'i pare sulmuse dhe që është në pangëllë. Pepa, Kotitja, ka të vijuar në vërës mrekullush me Kolici, super Kolici! Por për balë kishte një sulmuës që mund të me pjot goje mund të themi që ndoshta nuk i esën të shënoj me për vlazin. Isë të radhi, Kotitja, në rjetësh, nuk e bona i, Pero Pejq, 1-0 Kuksi! 1-0 Kuksi, super, super Pero Pejq! Çfarë perde kjo djathtësi? Siç e theksua Mërçi Sulmuesi pa parashikueshëm nga pozicioni që mori në goditjen e topit dhe u e pam që do të godisë drejt portës, bëri një goditje mjeshtrore që të tillë gola i kemi parë në arenën europiane. Mendoj që është një gol kartoline siç thotë Ylli. Becaj. Ndrohet loja në krahun tjetër. Topi rrezikshëm. Kjo goditje ndalet. Pjeshka, krosimi i tij. Dhe Kolicje që në këndore, qëfar të rithërime të këporta kuksiane, për sëri vlasnia, që nuk kanë dërmën të dërzohet. Edhe ndodhi në zonën e pikërisht e Allaci që pati atë ngërsh në muskët e ti. Godet vetë, jashtë. Kjo e majtë e Izair e Minit. Kuksi e njës me fitore në Shkodër me një super gol të Pero Peqi, 3 pikë. Me të vërtet, shumë të rëndësishme për kuksianët që vinë për sëri në Superligë, rikthehen luaj pas 36 ditësh dhe gjenë një fitore shumë të rëndësishme këtu në Shkodër të vështirë. Mirëdita dhe mirë se ardhët miqë të Supersport me pamjet live që vinë nga qyteti Elbasanit, nga Elbasan Arena, atje ku Korabi dhe Laçi do të startojnë vitin 2017, do të startojnë gjithashtu dhe fazën e tretë të këtij kampionati me të vërtetë të jashtëzakonshëm. Gjyqtari kryesor Olsi Sokoli fillon takimi me skuadrën e Korabit që kontrollon topin. Pran topit ndodhet Vucaj. Ka ardhur ekipi i tij në shtyllën e dytë. Nxirret topi nga zona më pas, kjo goditje fluturim thit topi mbetet sërish atje goditja devijimi. Zhbllokohet rezultati. Laçi kalon avantazh Elbasan Arena. Shumë shpejt është blokuar rezultati për skuadrën laçiane. Regi Lushkja është ai që ka çuar topin në rrjet. Shikojmë se çdo cilë kjo goditje dënimi në favor skuadrës së Korrabit. Ka ardhur arkimi në rrëmuj në shtyllën e parë, nxirret topi më pas goditja. Shtyllet djathtë fingule dhe topi që përfundon jashtë. Me fat skuadra laçiane. Shikojmë kjo goditje. Pret portieri Gentias Selmani. Shabani Ardit Hoxhaj, ka shmangur dy kundërshtarësh në zonë Ardit Hoxhaj, topin në qendër! Ai devijim më pas se ka larguar topin, Gentian Selimi. Gjendje Vucaj, topin në të djathtë, vrapon atje me shpejtësi Ansinika, ka shmangur kundërshtarin, pritet arkimi, Vucaj është në qendër!
Nuk shkon dot topi tek Vuca më pas, mundohet Godas, një gjysmë rrafishat Alush. Kanapari, ka shmangur mjaft mirë kundërshtarin Sergio Junior. Sërish Sergio Junior. Grushton Vujadinovic. Partizani e Skënderbeu janë ndjekje të skuadrës Kuksianit. Shikojmë zbritjen e skuadrës së Korabit. Ka ardhur arkimi drejt qendrës, nuk arrin dot Ivani. Godas, çfarë mundësie? Lushkja, Vucaj, shikojmë pozicionin e rregull. Goditja qendrore. Pritet nga ana e Vujadinovic. Celaka. Sergio Junior. Sergio Junior. Çfarë goditje? Vujadinovic grushton, largon. Në goditje këndi. Niset nxiu arkimi në qendër. Grushton Selmani. Arkim shumë i rrezikshëm i mziut. Edhe në kuadrat, për edhe si një asis. Hablojnë në të majtë, shikojmë zbitjen e skuadrës së Laçit. Më pas kjo goditje, Vujadinovic. Grushton. Fantastik, sa po shedhur në fushën e lojës, Arber Shala. Nuk o që këtu vjen vëshëllima e gjyqtarit Olsi Sokoli. Mbyllet në Elbasan Arena, takimin ndërmjet Korabit dhe Laçit. 0-1 ka fituar skuadra e Laçit me një gol që në minutën e 3 të Regi Lushkas. Janë 3 pikë me shumë pesh për skuadrën laçiane që ngjitet kështu në kuotën e 17 pikëve. Sot nis një vit i ri për skuadrën Skënderbeut, për objektivin mbetet ai i vjetri, fitimi i titullit kampion dhe rikuperimi i pikëve ndaj vendit të parë. Sot përballja Mortaj do të jetë një sfidë vërtet shumë e vështirë, sepse Vlonjanët vijnë me objektivin për të marrë pikët dhe ndoshta për të vijuar me gjithë ngrihtjen që e mbyllën fazën e dytë. Ju përshëndes miq të Super Sport dhe mirë se vini me pamjet e drejtë për drejta nga Korça, nga stadiumi Skënderbeu për këtë sfidë javës së 19 kategorisë superiore. Shek kronometri, gjyqtari Beqiri starton sfida në Korçë me topin e parë nga qendra që luajnë lojtarët e Flamurtarit. Gdela i pasim nativit, James ka pozicionin, goditjes James, shkon jashtë. Ajo djathe James, a dhe një ky shkërcënim i parë në portën e drejtportës Stevi Franchit më sakt. Vetë topi marr nga Ana Fazliut brenda zonës, mundësi për Flamurtarin. Fazliu godet, pret Orges Shej. Një mundësi e mirë kjo e para rrezikshme për skuadrën e Flamurtarit me një top të marr nga Anastrit Fazliut. Këtu përpara drejt Sabino Plakut, ka një prekje të lehtë, më pas një manga provon. Por ndal portieri Stevi Frashri. Radas. Do pikëtyr prapa, rrezikshëm. Nga ana Marko Radas ka kërkuar një faull kroati, por gjithçka ka qenë në rregullt. Ka rrezikuar autogolin Marko Radas. Ishin këtu përpara drejt Kraut Maj për Liridon Lativi në këtë duel shpejtësie me Bruno Telushin. Arrin në majtë Omi Lativi, por e mbyllën mjaft mirë kapiteni i Flamurtarit Gabon Vavasim Plaku. E pa besueshme. Çfarë mundësie për skuadrën e Skënderbeut me anë të Sebino Plakut. Larkosimi brenda zonës. Ka një tentativë me kokë. Mos gabojnë nga ana e Sebino Plakut. Kod ndryshimi lojës tek Fazliu është brenda zonës. Astrit Fazliu e ka hapësirën, provon Godas jashtë. Astrit Fazliu, çfarë rasti për skuadrën e Flamurtarit, është sërish ai që kërcënon portën e korçarëve. Kërkon qendrë përpara skuadrës së Skënderbeut, vjen krosimi i Magës brenda zonës me kok, përpiqet James. Arrin ta devijojë top Stevi Frashëri. Ky është kërcënimi i parë në këtë pjesë të dytë për skuadrën e Skënderbeut me anë të James Adeni, edhe pse është aq shkurtër, ka arritur që të godas me kok. Një top brenda zonës. Shikoni, kjo mundësi e mirë, kjo goditje dhe jashtë. E pa besueshme, çfarë mundësie për Liridon Latifin. Ka bërë një veprim të mrekullueshëm brenda zonës, por goditja e tij është devijuar. E mbron mirë topin. Pasim tek Fazliu. I thia Astrit Fazliu, shërben brenda zonës. Kjo mundësi e mirë, Galic, shtopin travers. E pa besueshme. Sa prani shëngoni skuadre Flamurtarit, vjen aksioni Vlonjatve. Tjetër moment ku korçarët mund të provojnë të rrezikojnë. Vini ulë topi, mbetet aty, më pas kjo rrëveshat, devijohet jashtë. Çfarë rasti? Një krosimi brenda zonës, kjo gëtit me kokë, realizon 1-0. Më në fund vjen goli, minutën e 8-16, Bajram Jashanica.
rezistoi, sa rezistoi skuadra flamurtare, por 4 minuta ka fundi kohës rregull në shkohet, është pikërisht qendërmbrojtësi i skuadrës së Skënderbeut, Jashaninca, ai që ka devijuar topin saktësisht në rrjetën e Stevi Frashrit. 1-0. Shkoni për shëndan këtu gjyqtari, myllet në Korçë, Skënderbeu fiton 1-0 ndaj flamurtarit, Denis Mjafir të vit 2017 me fitore minimale. Një fitore të vuajtur, por shumë, shumë të rëndësishme me golin e Bajram Jashanicës 3 minuta ka fundi kohës rregullt, korçarët arrin të marrin 3 pikë. Ju përshëndes miq të Super Sport me këto pamje të drejtë për drejta nga stadiumi Gjiro Kastra, ku do të luhet një nga ndeshjet më të rëndësishme për javën e 19 kampionatit 78 kombëtar i futbollit tonë, dueli mes Luftëtarit dhe Partizanit, dy skuadra të cilat bën një paraqitje të shkëlqyer në pjesën e parë të sezonit. Luftëtari absolutisht një surprizë, ndërkohë që Partizani konfirmoi pretendimet maksimale në këtë edicion. Liga të Serie si kryesor Eugene Gjaja dhe sfida që nis me topin e luajtur nga skuadra Gjiro Kastrite. Shëm pasimin të dërë në kraun e djallë. Jen kjo tentativë, por Rucci kontrolon i sigurt këtë gjuajtje. Shëm të top të edhe me forcë, por që shkon në rjetën e jashtme. Kapsi Reginaldo në kraun e majtë, dhe zonë, gjithi Reginaldo, shërbet në qëndë, Ramadani, vjen me pas këndryrje dhe ka 11 metrësh, ka 11 metrësh për skuadrën e Luftëtari dhe kartoni vetë për atandën. Një aksion të rjetë shampor, skuadrën vëndase. Vjen në kjo ndryrje e atandës, që një farë mënyrë duke se kur e pranon, duke parë dhe këtër akim tin. Niset Ramadani. Vjen në kjo quajtje sak dhe Luftëtari në e përsi në minutën e 25. Realizon Shkodrani. Behar Ramadani. Vizje mjaft e mirë Lamçës. Viçaj. Edhe i te Lamçë, futet në zonë, gjithi Lamçë, kërkon hapësirë, me pas më të majtë gjuajtja, ka ndalur portieri Alban Hoxha. Çfarë mundësie për skuadrën e Luftëtarit. Reginaldo me këtë pasim perfekt edhe në kraun e djathtë. Abazaj në pozicion mjaft preferuar. Gjithi Abaz, 2 kundër 2, Abazaj, mirë të zonës, vendosën qëndër Abazaj, gjuajtja, 2-0! Fantastik, Kristian Abazaj, në minutën e 65. Fantastik, 20 vjeçari. Qonë në fest tifosërin vëndase. Qfar inkursioni. Të pje në zonë. Të një vete të me pas Batha. Del la portier Rutsi. Në rrërë jo sak me pas kjo është gjuetja. Qfar në rrërje në këto momente. Orjat Beqiri. Shkëm dhe Batha pranë topit. Se të kalari. Të gjitha gabima në këtë ndeshje, ekzekutimet e Reinaldo Kalarit. Ko, ti të dalje, mjaft e mirë dhe është Aleksi, këtë i vetëm përbëllë për ti. Aleksi Hoxha, shfar pritje bëm në këtë qaste Alban Hoxha. Eviton golin e knockoutit për skuadrën e kuqe. Shëm Kalarin, topi edhe në zonë, ka një të vim nga Boniface, por topi largohet. Por ka patur një sjellëzim për pozicion e ashtloj e afrod në djeshëm goli skuadra e Partizanit me Matthew Boniface. Ka i lojtar të rëzuar. Shem në topin në shtyllën e parë. Pas është kjo gjuajtje dhe Rucci e ka parë topin në momentin e fundit dhe ndalë thuaj se mbi vjen fatale. Pikërisht në këtë moment vjen në sjellëzimi i kryesorit, Eugene Gjaja përfundon në Gjiro Kastër me një fitore të madhe për vendasit ndaj pretendentëve të Partizanit me rezultatin 2-0. Teuta dhe Tirana përballen në këtë rifillim të kampionatit në Nikodovana, dy skuadra me objektiva të ndryshme. Teuta kërkon mbietesën, ndërkohë që Tirana Evropën. Ju përshëndes miq të Supersport. Ju uroj mirëseardhjen. Është gati dhe starton sfida e fundit të javës së 19. Menjëherë Bruno Dita në kraun e majtë. Hila, ka shqetësimin e Delijaj, afrohet dhe Daja, e mban topin Hila. Tenton organizimin, pasimin është Isak Musa përballë Lirion Ligës, vjen ndërhyrja e portierit, ka një dëmtim. Ilion Lika dhe Emiliano Musta kanë dhënë të dëmtuar në atë përplasje. Moment i mirë për Teutën.
Gripshi ka mundësi për të rrezikuar këtu. Skuadra e Utës Magani, topi është në qendër, Musta përball portierit. Çfarë humbet Emiliano Musta? Përball Ilion Ligës e pabesueshme. Ka marrë ndeshjen në kontroll lojën në këto momente skuadra e Utës, por çfarë humbet ton Musta në këtë duel shpejtësie. Musta le pasën dyshtarët, Musta përball portierit. Emiliano Musta, Lika. Pret Ilion Lika, shpëtimtari Tiranës. Nuk bën llogarit me përplasjen e topit në tokë, nuk arrin të koordinohet Olsi Teqa. Hila e kap sirën, Hila. Hila kërkon të gjuaj, Hila. Hila në limitet e zonës, kjo goditje 1-0. Artit Hila. Shblokohet sfida agresive të Teuta dhe vjen konkretizimi me këtë gol në minutën e 53. Artit Hila. Nazmin Gripshi, shumë i shpejtë në tokë të krosim dhe topi që shkon për Mustën. Nuk arrin të gjej kuadratin. Një top që vjen nga krau i djathtë në shtyllën e dytë. Vjen krosimi i Markovic, Ilion Lika, topi është aty. Vjen aksioni Bruno Dita. Daja e de. Fton edhe një herë Taku, hyn në zonë Taku. Taku të ndon goditë shtylla. Ndal Tirana nga goli i barazimit. Afrin Taku i afrohet ndjeshëm golit. Shyrbja tenton krosimi, topi është në qendër zonës, Ilion Lika, largon më pas Aqua, sërish Ilion Lika, ruan të pa prekur. Tirana o Gjallari tenton krosimin e de, godet Moçka, arrit ta kontrolloj, nuk ishte forcë ky top. Gjohë që të dalje, Hila, autori golit Hila, ju në zonë, Hila, tenton këtë goditje, pra në golit dytë, Artit Hila. Dhe ndoshta këtu është fundit e Emilion Sino, bëhet gati, sinjalizon përfundimin e kësaj sfide, byllet java e 19 me këtë fitore të Teutës, 1-0,